Kjo luanesh bëri diçka që nuk duaj të bënte. Goja e saj u coptua nga kafshimi një tjetër grabitqari. Ndonjëherë edhe mbretrit e kafshve janë viktima të bullizmit. Në këtë situatë që gjendet, si mendoni, do të mbjetoj? Ditë më parë, Luanesha kishte mbetur pa ushqim për më shumë se 3 ditë. E kështu doli vetë në kërkim të gjahut dhe e shtyr nga uria e madhe shkoi te një hipopotam me shpresë të hante ndonjë copë. Luanesha ishte shumë e uritur dhe u pozicionua pas shpinës i hipopotamit, por hipopotami është një kafsh mjaft e rrezikshme. Kafshimi i tij është kaq i rrezikshëm sa që mund të jetë fatal. Në fakt, hipopotami sapo e ndjeu u tërbua, u ngrit dhe më njëherë e kafshoi. Mbërthimi i tij i coptoi nofullën Luaneshës. Tregohet se Luani është mbret i xhunglës, por jo gjithmonë ai fiton. Bile Luanesha është me fat që hipopotami nuk e shqyeu në mes. Nga tani e tutje, për Luaneshën nuk do të jetë më lehtë për të mbijetuar. Në fakt, një kokodril sapo e pa dhe e kuptoi që Luanesha është keq. E kështu kokodrili do të pres momentin për ta shqyer. Ligji i mbijetesës gjendet në të gjitha specjet. Njeriu, gjoja i fortë apo gjoja më i zgjuar, mendon se ja hedh tjetrit, por asnjëherë nuk do ta marr vesh se dikush i ngre një kurth, sepse sado i fortë dhe i zgjuar të jetë, ligësia dhe pabesia gjendet mes nesh.